Janë bërë një vit që kur ka ndodhur sulmi në Banjsk, kur terroristët serb vranë rreshtjerin e policisë së Kosovës Afrim Bunjaku. Policia Kosovës ditë më parë zhvilloi aksione të ndryshme në veri të Kosovës, më saktë në komunën e Zubim Potokut dhe atë të Zveçanit. Atje janë gjetur sasi të konsiderueshme armatimi dhe pajisjet e tjera ushtarake. Pas kësaj reagoi dhe ministri i Brendshëm Xhelal Zveçla. Ai tha se gjetja atyre ishte plani i errët i bandave kriminale. Këto nuk janë thjesht mbetje të bandave kriminale terroriste, por edhe vend strehimi armëve për planifikimet e tyre të errta, ka thënë ai. Eksperti i sigurisë Arben Tashaveci, në një përgjigje, ka thënë se në veri nuk do të përsëritet më një Banjsk e dytë, sepse rendi dhe siguria në atë pjesë janë më në nivel se kanë qenë përpara. Republikës së Kosovës i ka ndodhur 24 shtatori 2023 që është sulmi më i madh që nga pavarësia e Kosovës. Dhe këto kontrola ose konfiskime të shpeshta armatimi. Në ato pjesë dëshmojnë se për çka kanë qenë në gjendje të bëjnë ato grupe terroriste të cilësuara si terroriste nga shteti i Kosovës. Pra, pjesa Matan, lumi tibër ka qenë vatër e nxehtë, por pas 24 shtator 2023, çdo gjë që ka ndodhur në Republikën e Kosovës mendoj unë në aspekt sigurie, qëllimet e atyre grupeve kanë qenë dhe mbetën të errta, pra gjithmonë në dëm të Kosovës.